Përshëndetje dhe mirë se erdhët në sofrën shqiptare. Sot kam sjellur recetën e bukës së tyniherit apo bukë katuni ndryshe siç njihet. Përgatitja kësaj buke bëhet me anë të një qershafit që ndryshe quhet është quajtur faktikisht si cedill, bëhet me mill. Përgatitja është e thjeshtë, shpejt dhe bëhet shumë e shijshme. Filloj me përgatitjen, kështu në një enë të thellë hedhim 600 gram mill. Do me thënë për një bukë është e mjaftueshme 600 gram mill të hedhën, sepse do e bëjmë bukë të madhe, jo të vogla. Ja hedhim një lukë sheqer, lukë gjelle. Këtu kam një lukë të gjellës me kryp, një lukë të gjellës me maja buke dhe 50 ml vaj. Dhe për formimin e brumit na nevojitet ujë të vakët. Ujin e vakët ja hedhim kështu gradualisht nga pak, gjeri sa ta formojmë një mos mesatarisht të butë. Në fillim dhe formojim brumin me lukë, më pas dhe punojim me dorë. Masat e ujit nuk i kam matur, do i hedh një gjerë sa të bëhet një brumë, si stash me satarisht i bukë. Përgatitja është e lehtë kësaj buke, ma e lehtë se bukëve të zakonshme që përgatiten. Ta shbrumin dhe punoj me dur. E punoj mirë, gjeri sa brumi tërsisht shkutët nga dure. Pësoj se uj nuk duhet më të hedhi. Është mjaftushë, ta shë vetëm se punoj. Brumin e kam punu mjaftushëm, ka dalë në këtë trashësi, e vendosim në enë, në të cilën dovët brumi, do e mbuloj në një folinë najloni dhe do e lajmë në ambient ngrohtë vome që brumi të pushoj për një orë. Masa e brumit është difishu, do me thonë mu ka ndosh mua një orë që difishohet kjo masë, ja largojmë folinë najloni të enës. Dhe marim një qershaf të pastër. Ku brumin do e vendosim këtu në qershaf. Kështu me shumë kujdes e largojmë brumin nga ena. Në qershaf hedhim mill. Dhe vendosim brumin. Dhe brumit përsëri në pjesën e sipërme i hedhim mill dhe kështu me anë të duarve fillojmë që ta hapim në një masë të dëshiruar. E hapim me duar, si që thash. Besoj se mjaftu shumë është. Vetëm e bëjmë në mënyrë rrethore, delma e bukur. Pjesës sipërme i hedhi mill. Dhe shifni, në këtë sasi, pak më shumë. Dhe tash, në anë të qershafit, e mbuloj bukën nga të gjitha anët. Dhe e lojmë kështu në ambient ngrohtë dhome, rreth 20 minuta. Pas 20 minutave,
e largujmë nga qershofi, do me thonë bukër, e mori një tepsi të cilën nuk e lijmë me vaj as me mill, por kështu një, në fillim ja vendosim bukës si për tepsi dhe në dorën vendosim në qershofi dhe kështu me një kujdes e largujmë bukën kështu. Dur, si që shifët. Tash morim një lugë dhe me bishtin e lugës e shpojmë bukën, kështu. Taman e merë dhe po, një tradicionale, si në kurat e vjetra, bash bukë e vaktit. Dhe tash bukë është gati për pjekje. Bukën e kemi vendosur në furrë të nxehtë për në 200 gradë të cilën do e pjekim rreth 20 minuta. Bukën e kemi larguar nga zjarri tash. E mbulojmë pak me një pecet kuzhine dhe e lëmë që të ftohet dikun rreth 10 minuta. Pasi është ftohur buka pak, atëherë marrim një thikë dhe ja largojmë millin e tepruar bukës. Nga pjesa tjetër ka dalë shumë e mirë, ka aromën jashtëzakonisht mirë. Pasi ja kemi largu millin, buka është gati për konsumim, është shumë e mirë, mund ta konsumoni me prodhime qumështore, me gjellat ndryshme, ka dorë shumë e mirë, ka aromën shumë të mirë. Lasi si duket në mrenci. Besoj si u ka pëlqy, të gjithë ju që e përgatisni ju bëftë mirë, miru takoshni në recetën e radhës.